Pjokona. Fortë mirë. Sikur ti qysh del me bumë. Ja u qita që të jashtu i besedita që jo pak ma vrënd, ka ka pak ma ftoft, le që dur t'ishti na minze. Ha që ka jeme, ha që ka jeme. O Gjevat, a t'kaloj kryt? Po, po, kaloj. Nive? Po, po, ma mirë, mirë jem shumë. Anë, ha, ha tash, që ka jeme, ha. Kape edhe këtë sop, e që atoj, haj. Mere që ka jeme këtë sop, buk, se unë ashtu këmë hongë ma herët, dhe është e aty i kom bëtë do vjetë, duhet më rujtë mësë me të pru me herë. Jo, marë bab, a përshë që të supën ma të madhe të bukës ma ka ndo më nona, për më duhet për ta bëm pak me hila. O, qika jeme... E di una? Do, qika jeme rrushë jam, po të tash je rritë, je bë për martes, a po menon që unë të loti me më shkuen halshme, po gjithë i ka ndoshmër e groqën pak ma të trosha, ma të pëcita. Ti e di që shë, për që ta e komaru kitë po goqë, këtu na i rejtë ishme dhe buknore, ty be, se me këllishë ma të vëcër që me hongër ju ma shumë. Ha, që ka jam e ha? Bob, po më dogët nona u bu marak me mikë, so ma shpit për shpia. Të në ditën, po më thëtë veç, ke mu martu të ka ardhë bëkte. O, që ka jam? Ti për nërë në tonë e i e dur të soj, sy të soj. Vëllohet që i ka jem, isha Allah martuar në një verë më të mirë, se shumë kena më mërzit për ti. E di, bre, bab. Po, isha Allah nuk më martoni, me na i ka tonë të lartë. Qëtu nga dikon, sa do pak, vi shpejt. Po, po, bia jem. Ma mirë me morë dreqin tënë, se me lasin e këshqis. Oh, bre, që i ka jeme. Veq isha Allah kina fakën e mirë. E nuk martuar është dikon fukara lëk, se qatë herë ma këpër. Put shpirtin, me menua ki me hongëra, s'ki me hongëra, qkin qka me raha, qa me bo, këput në krejt, isha Allah ki në faqke. A i brenon, po mëse që bremenjën anë i, t'ja pëshena buke lëngjën atë hongër, po kryt rahat e kena, pa probleme, pa dalavere, bo mirë jena. O që i ka jemi, bëshmeni. I lumi aj burë që komë të morë, shpiki me bo. Qashtu është që i kemë, kur i në zemër i vofër, asgurë është drusë kanë qatë vinë. Ma mirë buke krypë e zemër, se pasonin e botës më të donë, nuk dhvinë. E dio, bab, po krejtë zakonët e edukatër ma keni mësojo. Një mena është asë si kom pas kushtët si krej shoshtë e mija që shënë shkollue, jënë rrite, po... Bile që të edukatit që të zakone mi keni mësu e kjo është shkolla ma e madhe për mu. Oj që i ka jem, të je pasonia ma e madhe jem. Kër ke linti, këtë katunin që në komë. Dhe thëshin, lindi një qikë, s'ka djallë, hisa komë ju shumë, shpia komë i mshirë me therë, po për 10 djemë, baba nuk nërën ty heqë. E dio, babë, për dhe mu, qka së më thëshin shoqet e katunet? Se ishe një vesh një fmi edhe ato qik, bile. Jo t'ju s'ka me t'lyp dorë kërkush, nana jo t'e ka bu vesh një fmi, t'i nashta s'ke me bu heq. Me një qënë fjallë e një qënë malkime jo përbollë dhe dhëne. Po as një fjallë se akum gua, bab, që ku jenë tash? Oj, hona e babës, më sta një për fjallë të halkit, se fjallë të halkit e birat e gardit nuk nalën kur. Një ka të në foli mi për ty. Ti asë lypsit nuk e këtë fjallin se jo bubës të nonës. Oh, qika jeme ma e mira. Po s'ka me pasë nuk se ma të mirë e ma të hjeshme se ti. Po e di mëre unë e qëfar qike këm rritë. Ha, moj nona, edhe tim ke rritë me një qënë s'kamje. Na shta stomër s'ke pasë në herë me mjerë. Nuk e di që shëbën zemrën gure me mjeftë të vure. Eh, qika jemi. Tra dita. Fukare, pasane, këtë tra dita ti kena mojtë mëre. Por na familje në deshme, na konë gjithë dhe familje tra ditave, tanave. Qata qika jemi, qëshi kena mojtë, a petë kena me mojtë. Qika jemi, bukë hongra. Qitë ma një kafe më të bukës, se du më shkun pazarë, shodikon me laf, dishka një.
U bo, bob, që mi njëherë ta bëj kafën. Nona, për dënte? Jo, qika e me, hajtë, bërë një bobës kafën, e hajtë e masnej, po shkojnë atë qika e gjevris, e kishtru që e izin. E shkojnë atë a shofin, pak edhe na shofin. Një vadhone që ashtu anë, se për shkojnë atë që mi njëherë ta bëj kafën. Pse mërë i gru, për qënë qikën atje, është re e lakmon. Pajtash, lakmon, lakmon, po. Ka qëf edhe kjo me shku me po që izin ma se ka është tre qika. Edhe kjo kur të martot edhe ato të në aty bevin. Me këqyrë qa ka kjo që izin a e ka është tre, se ka është tre, qa ka bu. Po, i sholla e ka veç shnetën e në fokën se të në të bonë. Hajde burri jam, së tani. Grue, kur shkesh atje, më se leo ishën me këqyrë shumë. Se është të re, lakmon. Se sa se këm pos, as një dinar në durë me bledi shka qikës. Po më vjen gjëna prisojnë. Muar penzionin më kanal. Po më dohët që i dukush është kam shpionat, te qafirat e beuratit. Shko ku i qësoj tukë, ma ka nërë penzioni. Unë e tukën e kam, po tukë a pa punu, nuk qëtë me hangra as me pi. Unë jëmë plokë, së në punoj. Te veti ti e tu ishti si kletë. Më zgabo mo me folë para qikës. A pëshe që qështu e tu e mërzit qikën qikës buka nuk pihatë. Me bo, me ma gjithë në isen qikën qka bojna ma stanej. Mos shtimo që si sikleti e që si mërzije, kërka e që. Hajtë se botë mirë, që shu botë për këtë edhe për neve botë mirë. Po, zotin se kena gjujtë me gurë, bre. Pa leje. Jo, nuk flasën ashtë të para qikës. U, qika jeme. Që, bab, kofja. Dorë të ljumëshë. Boftë mirë, o, bab. Non. Ha. A po shkujnë atë e fitori atash? Një vaj që a këshin pru që i zinë e ri krejt, sanët e reja a këshin marë. Shkojna që ka jame, po kur shkojna atje asë që e hrebile mësëja. Jo sanët e reja, jo kjo e rej, jo ushtre këto, jo së ushtre aty. Ba diova e kanë, sanët e dyje asë mi pas ata, o si që ka jame s'ka kërkon mi kito. Hajde non, hajde se përna në zara një grove, e somet kur gjome po. Shukër nga që më beshër që qika jemë. Gjevat, mos haram në amarë milë kur delsh. Bob, edhe mos u vënë në shumë pazor, se për din që jena vesh nga dyja dhe për tutëm ty be edhe dira o prish, të natëm për rime një qënë tuta, edhe për ty për bo marak. Hajtë më nëse edhe dirë në komendë reqë, më s'ki dërë për dirë, edhe zvanu në shumë shpet këmë këthi, para jush këmë këthi. Ani, Bob, u dha marë të kuftë dhe na u qumë. Eh, më zama kesh, a se amal nuk të krymë punë. O, oh, dhe, kushan dhe të shko vile ku kam. Oh! Më falë, haurove në gjasime. Gjallu, më lidhe matë. A grën, a je mirë? Dhe qka i lodhëm për më dokësh? O, ishe që tre mujë nuk të këmë po. Prej kur e le shkollën, nuk të këmë po mo, ku menu që të kanë martu. Gjallu. Mos i fol qikës teme, mos i fol se nuk jeni ma të vëcër, tash jeni rrit, jeni bo për martes. Edhe me bo me të pa gjëvati, o lam të bën. Më falin gjahësime, po në shkollim, po në me ta vis deshta me di qysh është. E të qikë të shkojmë se me të mundhve, hajtë. A, mërë, qeni që i e ti. Ajë, që e sheti ku shë që kjo Alia. E boba e lu. Ue, ti unë një. A mujtë e ti. Që ka dalë? O lodhë t'esh? O lodhë që ka dalë bopë, që e nga kushtë të bopë. E, së po në la që kërpo të shë që është të zemra po më thejë. Pa hajtë e ullëm në bërë që atë.
E më kanë zënë ajsana anole këna. Po kush e pe këna. Hajde ullu. Hajde. Që e mbush frima po, ku ke lëdhë, ku ke tesh. Po anole një dy vena me punu, e u mjepen harqë edhe mjëllë për shpe. E thash, bile një kohë si a bojmë ves harqët as mjëllët. E, qa pa të shka bu thë ngazë? A kina i haber të mire të harqët, bile? E, mon me nojshën o bojmë. Po? Kër kena pos kere kolli që nga qeshën shkullë bashkë. Po? Po e valohi, o birë mire moj men. E, kofe dhje. Po qa ka krisë, qa o bojmë me ojshën tash? Po kërë që s'ka krisë o bojmë, po aja para meja pa t'lon shkullën. E së dhe posh me një zënhasime. E unë e ku menu që aja u martua diçka se se kun po ku e gjatë as livo dhe as në katën. Që, pa ish martu? A e vete për gjevotin që a i kish sene ta? Jo, Bob, as nuk ish martu, as nuk ish feju, e besa as dore në kërës që a kish lyp. E që e posh më po këgja qefi se më kish pas mor molli, këgja. A bre, Djoli, jem, gjithë e ke desht ojshën. Edhe në shkull kër shkesh i ka këthesh i a bojsh e qonten. He, kapci muni që e konti. Alla bre, Bob, me bozë dhe emrën guri, e me shku mja lyp dorën të gjevoti. He, mëre birë, për menën që ka laj është. Gjevoti, dritë syve që atë qik e ko. E që besa, tjetër qik nuk ko. E pasha zotin, do të nga kamën anëzirë, kërë efekte, dhe të nga e pa qik. O, Bob, gjevoti është këgja njëri mirë. Besa dhe i me që më fërtë. E qiken, ma mirë se të vënë me e kërku nuk e ko. He mërë e birë. Po harën ti që gjevoti atë qik këtë gjemë fëkaralak e ka rritë. Po Bob që ashtu edhe në? He mërë e birë tash. Gjevoti këshyrë me ratu qiken në i farvenit mirë e besa që në dhe pasonika. Se i me që më gjevoti ta shtët me donë qiken të fokareta. Po bobën e më rritash, edhe punë të besa këgja mirë mi kemë su. E pasu një bëj me emër të zotit, po me rëndësi në zemrën e prish nuk e këm. Që e qifti i bereshve. Mo bre Djoli jem, mo se përmem beresht, ata farë zullumqore të pa beshqin. Që sëtë kur e poshin që në hasime dhe ojshen, atë në sakake edhe alija i bereshve. Zot jepëm dërim, se këgja pëm rënën me fjallë. E shqyqër që ma ke hek altin prej brezi. Se në te kësha po sëd, këgja belet mo dhe kësha bo. Këgja pëm rënën me fjallë. Ko u bre për pa një zilë kishin konë. He mërë Djoli jem, ka dalë. Ka dalë më së gëtë. E me që rinin tonë pështë për një fjallë dhe njëre të keqë. Se gjithë njështë e më që me të me që më kanë thonë, bëdozë do të mjallëshu udhën. Po, bo, para ojshë së më pështrej. U mu shku pa mo. E këmë dëru, so e më konë fëmi bëllë. Ma bejke nona dëru, se konë nonën e gjuna. E tash me njërkë, kushe dhe a reja qa bëna ja. I sholla se që në zutë edhe najdet që shtu me më full. U e Djoli jem. Ti e i rije dhe sene nuk i din. Se gjithë kanë thonë dorda që pik dorda bën. E që si e kohë edhe bobën kë, që besa edhe pap gjyshën e ka po që si. E man men një herë më pazar që në kam pa bo. Po ti më së këtë Djoli jem për ngëm. Ngëm se vëllohi edhe bobën që si e kohaj. E që tash unë e më që mi thonë, Djoli e qështë qështë, me herëm kopet. E më thët, veç nga kini notin eve bereshve që kem pasonie ke mal. E me njëri bodol, Djoli jam nuk më mirësh vesh, se këta hënë e dënë që shtujnë kumë. Po, një dërë tjetër e këmën e Djoli jam, që e pas ka po ojshën heq mirë se ka puna. Po pse o Bob, po ojshë e syti dhomin me po atë fari diuti. Se valoj Djoli jam, që shingjën e bereshtë, ty veç më smetlon në rahat, e më takup zemrën, shkojnë e lypin dërën e ojshës. E që besa i gjevoti është njeri urt,
E, nështë edhe lakmën pasuni, e thot, edhe me dek, pire qik e qik, nukom hjek për buk. Po Bob, nëse ndodhë që kjo që apo ta merë menja ty, këtë që të mirë, se ju bele, po luft ka me kris, e ojshën ndorët aty në zullumqarve nuk e la. Ngom, e më veri, Boba Alice, që shënë gjahone, nuk me shësëhet me njerës që nuk kam pasoni. E aj me gjëvotin, veç me pos në interes a në i farhaldit malë me shësëhet, se kur përshkojmë gjami, e po zatetë më atë në për gjamis, kur e më veri nuk i full gjëvotit. E gjëvotit është mas plokin ka tën, edhe veç e qënë hunën për pjeqështë. Unë e di që kanë këta o djoli jam, se djoli jam ati nuk janin për njerë heq. Ati janin pos për pasoni edhe për malë, për kur gjëtë tjetër. Por shqero, Bob, që nuk je qeftetina. Nuk kem nashta pasoni, po zemër të mirë edhe ndirë kem. Qa shtë është djoli jam? Qa e të vynë? Po përshuën anë e Bob, se i kam edhe do punë tira të orat. Hani be djolem, shko kryj, se dhe në përqona për kësiti, që ato kometa gjyst, e kam më bo mirë me amen zëtit. Po, po. Belli valha, bëllë zhikë për mjëtë me morë. Këto, qëka të mjëllë njëri bëhatë? Që ashtë të ke mirë që është? Belli po që ditë, na? Kuj kemë të katojnë, ty i bënështë ashtë të? Me këto, shumë e mirë këto. Ja, du të mja bo dyqyshë. Me gjevotin, e mi amur këtëk me emën dhëtët, zë bëmë lëshu këto. Ja, vëllohin, unë vjeni notit e që të më mjallon të këna këtëk. Së kam qka bëjë, dëpë dhëtë të mja paguë, vesh më smelon kërë me hi këto. Kjo gjevot e zoti hajra boft, kjo ka hisësht. As nuk e mjell, as nuk e kur. Qka i vju këtë tuk, hajt? Pse se shet këtë tuk, hajt? Ja, interesant të punë e tina. Ty i bëm pëmuj me morë veshesh. Ja, ma heret e posh dhelpnen, ta shukin. Këta bobe e birë janë njëjt. Po bëj qud që shka gudzu me hi nartë huj. Po mdo këtë janë të kurdis diçka për bob tajshës. Gjethe kom një boben që thejke gjevoti nuk e shet tukën. E kom menen mi alon ojshës për djem të soj. I meshëm është gjevoti. Edhe për një pat ka menu. Të largohen aso së më kanë zonë taksiroti si me të birin. E pa qarëm du të mi kalzu bobës. Mi a përmen gjevotit që në veri për e hënor, kur do që piteket. Thank you.
bashkë sot ish nuk isha besu që isha agronin. Ka gjak ish ndryshu. Shumë bre ish lodh. Ish nuk po muna me poq ashtu krejt shkrat. Ish nuk më kish haru. Për pak menova që nuk më full heq. Thash me veti, mos nuk po mnje. Ose thash i vjen mare prej nanës më më full. Nuk e di pse nuk po mje këtë prej manjës. Prej që e po është vështë taj po më rën manja. Edhe para syve po më del ftyra ati e lodhën. Hesh nuk e di aja po me nëmë për mu. Nashta dhe i pëlqaj se kur më këqyr ke keshke. Nuk e di kur ko me taku prap. Ose pse jo, duna me taku. Edhe po më pëlqen edhe pedu. Më duhet me bo laf kitë pun me të. Tani edhe nonës mi të regu. Pasha një zët babës ju ka mush menja me martu. Me të mlojnë me bo me mje për një burë tjetër e jo për agronin. Kur nuk muna me jetu me një burë tjetër? Ma mirë vdes se me mpricha jo jetë e tresht e padashni. Zët, ndimom. Te din që jem njëri pasher edhe nuk ja du të keqen kërkujt. Bodh shtire kom pas dheri ju mrit. Je ka pun, fukara lëk. Mërzin e babës kru pa qefke, po të lut na zot bilen martes me pas fat, mu martu me agronin me kriju një familje të mirë e me shofmi. Kur gjus kisha dash me shumë, vish mu martu me agronin, kryt rahat e kisha pas. Ha, dhe kjo nana em, gjithë më lën me prish shto. Lofet matë më dhaja në bërë këqyr me i bu. Ty bëne po nisna se këto vetë në divav, po vjen ai farah ma ku e më gjenë taksirat me ta. Ma mirë po i bisa kako të cili vadheve arave. Edhe gjithmon baba më ka thonë, ma mirë rrugës gatë drejtë sigurt, se rruga e shkurt gjithmon e gatë ka me dalë. Në tute, që am ke dalë kështu në rrugë si ure. Ajshe, më së tëtë, e si do mas kër e ki nga atë një tremë si une. Qëqë, ti trema, ti që rejt gjyks në kratë babës tënë, ik pash një zët, ik se po mshen një katun që më ke nalë këtu. Ma qëtë zonin e zi, ma qëtë, ik. Ajshe, nalë, kërkush nuk tëtë kur gjemet po me mu, jo që nuk dojnë me si të lofe, po nuk gëtë zojnë. Krejt, ta ka të nërë dhe din ku shëmëne. Kubre, po me met e njët apas kemit. Qashtu budala e njët, cikur në shkullë të shekon. Ojshe, këgja të pas ka zhjotë gua, ti e urt e qike mirë e konë, kur zoni nuk të kani. Po më do këtë aja grënit i ka mush vesht për mu. Pa i borgu në vetës mënët me mush bëk, e ty këtë ti ka mush vesht me helëm për mu. Trojnë nyre në sys pas ke pas, bre. Ik lem rahat për thëmë, mos ma bjerë punën me full me babë tëmë. Ajt, ajt mos ta njënë, se dhe me babën tëmë ka me full kësmet për kitë punë. Jo, jo, olë unë i bovë, sa mujte? Valla ka dalë, o bovë. Nervaz o bovëma. Nuk duhe lanë shenjër heqë. Pse bre? Po kushta ka prish jefin ty o birë? Ue posha të trolonin e këtë ralive. E gjelë zuë ti ma ka bo, me sysi jam ka muj me po. Pse bre, qka thijun t'ka bo? O bovë, peja të heshit që nuk dashtën me në shqit kolim e në bënën hërë para një pazori, me sysi së një shë për t'pu është rishin konë. Aji... Valohi me nëve harë më të kebon e fa pazori me ta. Së birë, këgja i natëgji e dëllëvërgjina ta. E ty bëmë bëmë mjë zonë besa ty në heqë.
Po çfarë të bëj? Unë veç ai gore bëj me to. E kurr në sy nuk u zëm me mëkshir. Pse më ma kthy fjalën? Jo se jo. Po çashtu a bier? Po ti luani beresh veje. Ty i bekosh në gozëm të apish ti në dongnit. Vallohin, fytish kjeli për qituta që i në gjynë me ta. Po e di, që shë amarë hokën në ati qenit. Po ka dalë pak o djollë. Mos më rëzemër shumë ti, se në kushtë e pasha zotin e funi që shë nabje nuk e dim hiq. Po Bob, aje kish begeni sa ojshën. Që dhe nojshë, kushe e qik? Ajo qik është e gjevotit. Gjevotit, ha? Që s'po të në tokën më nashi të reka qeko? Po. Iu, iu. Po, i fukara i lotë dhe bre. Po, dhe i dje, buk s'ka pos me hongë. Po, nga më bom. Ti me mu nesër, me saba, me ordh, e me shku me lyp dërën e ojshës me morën e përnuse. O, që shtu ka me ashkru mu zemrën ati agrënit. Qike e gjevotit në shpeton me ordha? Zbata e punë, o birë. O, Bob, ngëm, shkuj me lypëm dërën e qikës, e tani masanejna ja morëm edhe tukën, edhe ato pa asë një dinar. O, jo, birë, sa të mre, da morin fytë, qikë, fukareje, në kanë këtem, jo kur. O, Bob, aj gjevoti është një kom i dhe e një nërdhe, edhe naj dite des, tani e qisëm tukën mi veti, ojshën e lëshej, thëm nuk u dolë që shdojt, tani Bob në gjoni meq për qefi e nuse për qefi. Ha, mërdjolje, pasin e gjevotin tja. Pa e men men, për ta të këso zhurme ne kem pas bo. Veç qësë jemi kem pas vrom me të. He, pa ta e për apëtyje. Vëllohi, kurje. O Bob, a ju plok, e morru me të mirë, e në fillem ja mojmë o ishën me të natë mirë atë si më konë mërët nesh. Te e denkje nona jem, veç ko qef me posë rejnë e bukur. Edhe o isha behon e ty besensko, e bukur është, valoj nona para durve kom me moj. A, bre birë. Ta është bleshni, po më dëkët dhe me më hovë belot modhe. E ati zëtni, së shka mi bo? Cëllit zëtni, o Bob? A grënje të birë. Ti mirë fërë të denë, qëfar që ju ke kanë ata? Tja, po më nënë që, që është letë, ja me ra o ishëna, hanja i baba i vetë. Haj, ku, non. Qyken që e kaj, pasha një zët, pas ma bje punën më vëmë ta. Su ne boje në kërkën më vëmë trim, në kana këtem, u e birë. Po, Bob, po të kalëzej, a jas me sy nuk u të zëmë më këshyrë, se limo me mdollë për pora me morë zemër, a një për ojshën. A, më në djollë. Po, vëlloha ata gosat më lutën, te e ke po që shkëqitin. E ke po veç në pazarë që ka bojnë, kush si një mashtrën për sen heq? Nga më Bob, unë nuk e flasë dyjer këtë punë. Ja e marrë ojshën për gru, qysh dëhet, ja nuk i thëm vetit nemen. Nga më birë, kësmet e kam njët me shku me kom të hojrit, të gjevotin mu isha mi a thymene në dyqyshën. E nështë atë shë hojrin, ja morë me e shtë atëkë. Dyqysh, u e boba në Ljane ko, ja për ty, ja për këkën. Me e më nëzëtet e dorsën të modhe këna me të bo, e të ponat besa këna mi shky për këtë dorsën. Mëse boj ves këtë punë o birë.